Miqtë të TV-Berati, përshëndetje dhe ja ku ritakuam sërish në emisionin tonë Një muaj ndryshe, emisioni i cili dedikohet muajit të Ramazanit, muajit më të rëndësishëm për besimtarët musliman. Të ftuar sot në studio kam nderin të kem Edlira Durmishaj, e cila është psikologe dhe njëkohësisht themeluese e World Hijab Albania. Besoj se kjo është edhe tema jonë për sot, për të folur rreth mbulesën islame. Pse një vajzë besimtare, le ta nisim bisedën nga mbulesa menjëherë, pa humbur kohë. Pse një vajzë besimtare do zgjidhte që të mbulohej në ditët e sotme? Së pari dua t'ju falenderoj për ftesën. Është kënaqësi të jesh në një studio në një qytet kaq të bukur si Berati dhe me kaq shumë mikpritje dhe kulturë. Aq më tepër që ky diskutim bëhet në kuadër të muajit Ramazanit dhe në këto ditë kaq të bukura për gjithë besimtarët. E bër pyetje në këtë formë, pse një vajzë do zgjidhte mbulesën? Është vërtet një pyetje që në fakt intrigon të gjithë ato që shikojnë vajzat e mbuluara nga jashtë. Okej, thonë si mungon asgjë, sepse njerëzit gjithmonë kanë përshtypjen që vajzat që mbulohen duhet të kenë ndonjë problem në fakt që zgjedhin mbulesën. Dikush kështu në formë qesharake mendon mos kanë probleme me flokët, mos kanë ndonjë sëmundje. Edhe pse duket ndoshta nga njerëzit e ezauruara këto diskutime, po thellë të gjithë u bën impakt. Është diçka që gjithë bën përshtypje kur i shohin. Ju bën përshtypje, thon, edhe kjo e vuri shamin? Do të thon duam apo s'duam, kjo është ai dialogu i thjeshtë që ndodh tek komshit, tek njerëzit, tek shoqëria. Unë besoj shumë që përgjigjja që ndoshta më shumë do t'ju linte gjurmë dhe që në fakt ju rehaton zemrat edhe besimtarëve, po dhe atyre që shikojnë nga jashtë shamin. Kur pyesin pse shamia, them shumë shkurt dhe shumë thjesht, nëse e shikoni si një adhurim, është thjesht një marrëdhënie adhurimi midis teje dhe Zotit tënd. Domethënë një vajzë apo një grua që vendos të marrë hapin për të jetuar me mbulesë, për të vendosur mbulesën si një raport midis saj dhe si një kufi social midis saj dhe botës. Spari është një shpallje kuranore dhe botërisht dihet që mbulesa bëhet sepse ekziston Kur'an ky ajet që flet për të lloj dispozite fetare dhe nga ana tjetër po ta shikojmë një këndvështrim akoma dhe më intim, themi është adhurim. Domethënë ai besim që ti ke zgjedhur për të praktikuar, për ta bërë si sistem vlerar dhe sistem orientues gjithë jetës tënde, vjen një moment që besimtare ndjen që gjithë zemra e saj është e mbushur, po themi me këtë ide, me këtë frym besimit. Dhe ne themi shumë bukur që zemra është si ai komandanti që pastaj udhëheq gjithë gjymtyrët. Dhe normalisht gjymtyrët do reflektojnë atë çka ka kjo enë që është zemra, dhe mbulesa është thjesht reflektimi i besimit që ti ke. Prandaj them që është adhurim. Dhe kur bëhet për adhurim është vetëm midis teje dhe Zotit dhe është i vetmi atribut që ti e pret shpërblimin vetëm për Zotit. Duke qenë se këtë pyetje nuk mund t'ia drejtojmë çdo kujt, do të thënë dikush që është e mbuluar, le të themi, është i vetmi person që mund përgjigjet realisht për këtë pyetje. A e kuptojnë familjet shqiptare si shoqëri flas, vendosin ose zgjedhjen e vënies së mbulesës nga një vajzë? Apo akoma është ajo ideja që është diçka imponuar nga familja apo imponuar nga bashkëshortët e tjerë? E them me bindje dhe me kompetencë që të pakta, por mos thënë janë shumë të rralla rastet kur vajzat që e marrin guximin për të vendosur shamin dhe për të jetuar kështu, për të paraqitur botës pra në këtë lloj formati, mund të jenë shumë të rralla, ndoshta numërohen me gishtat e dorës njerëzit që po, familja e mirë kupton, bëj si ta ndjesh ti, si ta shikosh të arsyeshme. Domethënë, ju thoni që është e kundërta, familja. Është e kundërta. Familja gjithmonë ka qenë një faktor ndalues. Ndoshta po të marrim rastin e fëmijëve të këtyre zonjave që po themi janë zhvilluar prej vitesh. Fjala vjen ndoshta fëmijët e mi nesër nuk do ta kenë këtë lloj presioni sepse janë rritur në të njëjtën frymë. Po ne që kemi dalë nga familje që nuk kanë praktikuar besimin, nuk e kanë njohur për të vërtetës, përgjithsisht familjet tona jo se nuk e kanë dashur besimin ose kanë pas diçka kundër besimit, po thjesht e kanë parë si një problematikë e cila ty nesër
do të mbylli rrugët e jetës, do të mbylli shkollimin, punësimin, pse jo dhe martesën, nuk kanë arrit ta konceptojnë që dhe një vajzë e mbuluar apo dhe një femër me shami mund të zhvillojë një jetë normale si gjithë tjerët, mund të arsimohet, mund të martohet, mund të punësohet. Kanë pas gjithmonë merakun e mentalitetit që ne do përballemi dhe paragjykimit, po pse edhe përjashtimit dhe diskriminimit. Dhe fakt rastet gjithmonë na kanë njohur me këtë lloj realiteti. Pra prindrit tonë, familjet që e kanë me merak, po themi, dhe për këtë arsye besojnë që e kundërshtojnë, kanë thjesht merakun mentalitetit që i rrethon. Pse edhe paragjykimit, edhe paragjykimi është shumë i fortë. Dikush mund të drejtohet atij babait asaj vajzë duke thënë po çfarë burri e ti që nuk i pyesin vajzat, ose nuk pyet vajza në shtëpi, pse nuk e detyron ti. Ka dhe një formë turpi, po themi, në atë rrethin social. Ju duket sikur çau bë me vajzën time. Dikush thot, fillojnë ato etiketimet pastaj. Edhe presioni për këtë është i madh, mendoj unë. Unë besoj shumë që familjet shqiptare nuk është se e kanë problemin me fen vetvete, po është ajo, po themi, intoleranca me paragjykimin social dhe me diskriminimin social, qoftë edhe një fjalë që thot pse ta dëgjoj këtë fjalën. Pastaj ka edhe një element rëndësishëm, gjithmonë prindi përpiqet që fëmia të jetë një kopje e mirë e tij, edhe një kopje e mirë e linjës në cilën ai e ka orientuar, dhe një fëmijë që i del edhe në aspektin e besimit jashtë konturit që ai ka pritshmëritë e veta, pavarësisht se ndoshta ai fëmia mund të ketë mësuar shumë më tepër se sa vetë prindi në aspektin e besimit dhe ka filluar ta praktikojë ashtu siç duhet, për shkak të mosdijes, prindi ka këtë lloj rezistence, edhe duke i shtuar pastaj, thash edhe një herë, presionin e madh social, merakun, mos do ketë probleme në shkollë, mos do ketë probleme në punë, sepse një njeri që nuk e kupton që kjo mbulesë është thjesht dhe vetëm adhurim, siç e përmendëm më parë, pra marrëdhënie, reflektimi i marrëdhënies tënde me Zotin, atëherë i prindri thot, ose vllai, po themi, thot, ok, po pse gjithë kjo sakrificë? Sepse siç e përmendëm edhe më parë, i mungon kjo ndeshmëria e brendshme. Ai nuk e ka të mbushur zemrën me atë lloj edukate të raportit me Zotin. Megjithatë, unë prap i gjej rastin të jap një mesazh të fortë vajzave që mbajnë shamin, grave që mbajnë shamin. Është shumë e rëndësishme mënyra se si ne reflektojmë tek familjarët tanë, sidomos familjarët, patjetër dhe rrethi shoqëror, por familjarët janë impulsi i parë, hapi i parë, dhe nga ana tjetër edhe përgjegjësia jonë e parë nis aty. Nëse unë apo ti apo tjetri, gjithë ne kemi përgjegjësi për mënyrën se si e përcjellim tek të tjerët mesazhin tonë, sigurisht që familja është përgjegjësia e parë. Nëse ne arrim që gjithmonë ta kthejmë më të mirë, me durim, me moralin më të lartë, ashtu siç feja jote të ka mësuar, atëherë do vi një moment që ato do ta reflektojnë. Pra sa më larg përgjigjeve arrogante, për sa më larg përgjigjeve jo kokforte, po do thosh atyre qëndrimeve stoike. Qëndrime stoike asnjëherë nuk na ndihmojnë as ne as palën tjetër. Ka ndryshuar kjo, ka pësuar ndryshim ky lloj mentalitetin në 27 vite, duke qenë se ju keni edhe një kohë gjatë që keni qenë. 27 vite në fakt janë goxha e parë kështu në peshën e personave që e kanë. Jo vetëm për vajzat e mbuluara, por edhe për muslimanët në përgjithësi, domethënë. Unë mendoj që ka ndryshuar, por nga ana tjetër them që ka disa nivele në të cilat ky rrugtim përshkohet. Nëse flasim për nivelin shoqëror, marrëdhëniet tona drejt për drejta me shoqërinë, në aspektin marrëdhëniet sociale, pra, jemi të prekshëm kudo, jemi më të afruar, jemi më të mirë kuptuar, ka ndodhur dialogu. Pra momentin që ka dialog, atëherë dialogu na shërben edhe për t'u afruar dhe për ndërtuar ura komunikimi me secilin nga ne. Njerëzit kanë frikë nga gjërat që nuk i njohin, dhe kjo është gjëja më normale. Po në momentin që ne ju japim mundësi njerëzve dhe nga ana tjetër edhe na jepet mundësia, sepse është e ndërsjellët kjo çështja e afrimit, e integrimit. Në momentin që ne komunikojmë me njëri tjetrin, atëherë gjithë e kuptojnë që është diçka shumë normale. Ti thjesht ke vendosur që ta identifikosh veten me besimin që ti ke. Asgjë tjetër nuk përjashton ty nuk të bën ty më të veçantë nga shoqëria. Dhe është një moment që duhet thënë, duhet proklamuar. Një femër që mban shami, përballë një femër që nuk ka shami. Nuk ka sepse nuk e ndjen fundit, nuk di rreth saj, nuk ka lexuar ndonjëherë dhe nuk ka se si shamia nuk është diçka që vjet rastësisht. U çova unë sot mëngjes dhe po them po sikur ta provoj. Çfarë duhet të them me këtë? Nuk është një aksesor që ti e vesh për modë edhe apo një stil që kalon një sezon dhe pastaj e ndron prap.
Prandaj them që nëse një grua tjetër nuk ka shami, nuk është rastësisht ashtu ku është, po ajo nuk ka dieni ndoshta fare për të lloj bot kuptimi. Ndoshta po të lexonte, po të merrte përgjigjet e duhura, po të fillonte dhe të kërkonte rreth saj dhe me të vërtet nëse do arrinte që t'i mbushej zemra me këtë koncept, po theme do ta bënte. Po përderisa nuk e ka, do të thotë që është shumë larg dhe detyrë, mendoj që është detyrë që ti t'japësh modelin më të mirë dhe nëse secili nga ne jep modelin më të mirë, të paktën do jemi po themi meritor të asaj që kemi arritur të përcjellim një mesazh të bukur, që është mesazh hyjnor. Shamia në vetvete është mesazh hyjnor. Edhe për këtë, në fakt, vajzat dhe gratë që mbajnë shami duan respektuar pse. Nuk është e thjeshtë në një shoqëri kaq komplekse, jo vetëm shoqërinë tonë, po të paktën kohën kur ne jetojmë, një femër, sidomos një femër, dhe femrat historikisht kanë qenë të paragjykuara dhe diskriminuara kulturalisht. Pavarësisht vendit apo kohës, tani një femër ngrihet dhe i del përkundër, po themi, psikologjisë vendit, paragjykimit vendit, rregullave të familjes, rregullave të farefisjes, shoqërisë të tjerë, pse? Vetëm dhe vetëm për të bërë aktuale një referencë hyjnore. Në një vend ku në fakt mungon shumë sistemi i vlerave, ose po themi sistemi i vlerave duke filluar që nga familja, që nga raportet me veten, me familjen, me shoqërinë janë goditur fort. Ne po jetojmë në një kohë kur kemi në fakt përjetojmë një përmbysje të vlerave. Edhe kjo krijon shumë konfuzion, krijon shumë duam apo s'duam ne deficienca në raporte me njëri tjetrin. Tani në të tillë situatë vjen dikush dhe thotë shiko, ka një referencë, ka një kod juridik që del mbi të gjithë të kodet e tjera, e drejta njerëzore, e drejta juridike, e drejta tregtare, thotë shiko, ka diçka tjetër që në fakt i përmbledh gjitha. Dhe nuk është e thjeshtë, sigurisht që sfidë shumë e madhe dhe unë them që për këtë arsye meritojnë shumë respekt. Sepse jo vetëm kanë bërë peshore dhe kanë vënë në peshore të gjithë elementet e egos personale, po i është dashur përballin dhe me gjithë morinë e fluksit social që i del kundër kësaj. Folëm për anën sociale, po për anën institucionale dhe kuadrin ligjor. Ndërkohë se ju ndoshta keni ndjekur më nga afër se të tjerë, ta ka ndryshuar kjo pjesë? Domethënë, a shihet një lloj përmirësimi, duke qenë se edhe keni vuajtur është pjesë me për hir të saj në faktikisht kemi nisur dhe nismën World Hijab Day Albania. Motoja kryesore e kësaj nisme faktikisht është pikërisht më shumë ndërgjegjësim, më shumë solidarizim, më shumë paqe. Kur themi më shumë ndërgjegjësim, më shumë mirëkuptim dhe më shumë paqe, në fakt ne nisim nga rrethi social, nga ato marrëdhëniet tona të përditshme për treguar që çdo gjë shkon në nivel informal, po themi ne nuk kemi asnjë lloj problemi dhe vajzat e mbuluara i gjen kudo, dikë farmaciste, dikë mjeke, dikë i gjen mësuese, ndoshta më pak, po dim raste dhe të mësuesve, si më thënë, secili është përpjekur të ecë në rrugën e vetjetës. Nëse i drejtohemi nivelit formal, legjislacionit, instancave të administratave, aty problemi ndihet akoma dhe më shumë. Pse? Sepse lufta nuk është më në thonjza lufta, përplasja nuk është më thjesht unë dhe ti, ne si dy komshi, si dy kolegë pune që arrim të gjejmë komunikimin dhe arrim tulim ato barrierat me njëri tjetrin. Aty bëhet fjalë për një përplasje vlerash shumë më të mëdha. Bëhet fjalë për përplasje politikash, domethënë ti nuk shikohesh mos një individ, po ti shikohesh se individi që përfaqëson çfarë. Ndërkohë që gjithkohës ti përballesh me një institucion që ka të shkruar më të mëdha në mënyrë të pathënë, nuk diskutohet, që është një institucion laik dhe fatkeqësia më e madhe nuk është këtu. Është shumë okay fakti që shteti jonë është laik dhe fundit të pasur një shtet laik është një vlerë që i garanton të gjithë qytetarëve të tij mundësitë e barabarta, si muslimanit, si të krishterët, si kujdo tjetër fraksioni i besimit, dhe kjo është në fakt thelbi i laicitetit shtetit tonë, që shteti është i ndarë nga feja në raport me vendimarrjen, po të gjithë besimtarët kanë akses në instancat. Kanë përshtypjen se ngatrohet termi laik me termin ateist. Kjo është fatkeqësia që ne përjetojmë, kemi një keq përdorim të termit laicitet, ose keq interpretim. Nuk mund të themi që është me dashje, po nga ana tjetër rastet janë aq shumë që shikoni, ne kemi një shumë të bukur legjislacionin tonë. Para disa vitesh është miratuar ligji kundër diskriminimit dhe në këtë ligj kundër diskriminimit mbrohen edhe drejtat e gjithë grupeve të besimeve. Në mesin e grupeve tjera që janë miratuar është edhe besimi si një drejt kushtetuese
Edhe për te këtij ligji, besimi ruhet si një drejtë kushtetuese themelore, dhe jo vetëm besimi, po e drejta për ta shprehur besimin është një drejtë kushtetuese. Ligji kundër diskriminimit është një ligj i cili vjen në mbrojtje, si më thënë, për herë të dytë të grupimeve fetare. Problemi ku qëndron që ky ligj, sa herë që ti do të drejtohesh në mënyrë specifike, pothuajse të lënë në baltë. Ka një element pozitiv tjetër, por problemi është që mungon shumë informacioni. Mungon shumë informacioni dhe nëse besimtarët do ta dinë këtë pjesën, do të jenë shumë më të mbrojtur, po pse jo vetëm shumë më të mbrojtur, po do të kenë shumë më guxim për të bërë gjëra që ndoshta nuk i kanë bërë, sepse automatikisht mendojnë mbylljen e dyerve, paragjykimin, dhe në fakt unë them gjithmonë vajzave, shiko, këtu ka rrugë, po dikush nuk e ka shkelur. Duhet që dikush ta shkeli dhe të tregoj të tjerëve që shiko, u bë ka kjo punë. Është diçka që del me krye. Institucioni kundër diskriminimit është avokati i popullit, por sidomos komisionerët kundër diskriminimit janë një zyrë shumë efikase ku secili që ka një problem diskriminimi, çdo vajzë, çdo besimtar, po sidomos ato që mbajnë shamin sepse janë më të identifikueshme, mund të drejtohen, mund telefonohet në këto zyra, mund t'i gjeni online në internet, është shumë e thjeshtë aksesi ndërto. Dhe ato janë shumë të gatshëm, janë jashtëzakonisht shumë gatshëm për të ardhur në ndihmë, për të identifikuar rastet, për të vënë para përgjegjësisë palën tjetër, dhe ne dim raste kur vajzat, pse jo vetëm kanë dalë fitimtar nga, po themi, konflikti që është krijuar midis tyre dhe palës punëdhënëse ose kolegëve në këto ambiente pune, po ndoshta kanë dalë fitimtar edhe me dëm shpërblim, se në fundit legjislacioni merr parasysh edhe dëmin që i krijohet njeriu. Dhe në këtë drejtim, ky grupi i besimtarëve, po themi, të hershëm, të atyre që filluan ta praktikojnë besimin, dhe gratë dhe zonjat që mbajtën shamin, kanë një dëmshpërblim që nuk mund t'ju shpaguat. Do të thënë meritojnë një dëmshpërblim. Vetë presioni social ka qenë shumë i madh, shumë prej tyre nuk kanë arritur dot që të çajnë në jetë, në kuptimin e mirë të fjalës. Do të pyesë për këtë pjesë, si është tregu i punës për vajzat e mbuluara? Ne kemi një studim, në fakt meriton të përmendet. Është një studente e shkencave sociale e cila ka bërë një studim shumë interesant, raport me gratë beshamin në tregun e punës. Është e bukur për të thënë që kjo vajza nuk është as muslimane vetë, është ortodokse me besim, por e ka parë me interes faktin e ndoshta një studente në klasë, një shoqe tjetër në lagje, domethënë fakti që vajzat me shami i gjen kudo dhe e ka bërë të reflektojë. Okej, do ta shohim, dhe ka bërë faktikisht një studim cilësor interesant dhe shikon gjëra shumë që të bëjnë përshtypje, të vjen dhe keq. Një grua me shami, kur dërgon CV-n e saj tek një punëdhënës, nuk e vendos foton e saj me shami. Sepse di shumë mirë që në momentin që do të shikojnë foton, ti thjesht nuk merr një përgjigje dhe të cikli mbyllet me kaq. Ndërkohë që të dhënat që ti ke në CV-n tënde mund të jenë shumë më të mira se dikujt tjetër që nuk ka shami, domethënë thjesht diferencimi bëhet për shkak të shamisë. Dhe nëse ti do të kesh shansin që ta bësh të paktën intervistën e parë, atë përshtypjen e parë me punëmarrës, me punëdhënësin, atëherë ti ke 99% gjasa që ta kalosh atë hap. Problemi është që impakti i parë që të krijon të shamia me punëdhënësin të skualifikon në mënyrë drejt për drejt. Dhe vajzat e kanë zgjedhur si një formë strategjie individuale mos vendosin foto. Dhe janë thirrur. Dhe kur kanë shkuar për intervista, thonë pse ti isha ajo goca që kishe gjithë të CV të mirë, po themi, është për të ardhur keq. Prandaj unë kam ngurë dhe them që kjo është një çështje për cilën duhet lobuar fort. Është e vërtet faktikisht që ka vajza që kanë arritje shumë të mira. Po ne jemi koshent që çështja e punësimit është e vështirë edhe për gratë pa shami në Shqipëri. Nuk është se shamia e vetmi komponent. Po nga ana tjetër, shamia bëhet një problem shtesë. Pra ti merr atë goditjen e parë, impakti i parë është përjashtues, thotë jo. Impakti i parë po ju jap një rast shumë konkret. Para 2 ditësh ne kishim në qendrën tonë, në Fier, qendër sociale Selam, një trajnim që organizoi nga Terre de Zone. Ne kishim ofruar ambientet, kishim nevojë për ambientet të trajnimit, ishte një trajnim për komunitetin rom dhe ishte një numër shumë i madh i mësuesve të qytetit Fierit. Zonja që ishte administratore që në Shqipërisë njerëzit, po themi që do të vinin në sallë, do akomodoheshin për të rregulluar suportin teknik që ju duhej atyre, ishte vajzë që mban shami, mbuluar, është një profesioniste shumë e mirë në fushën e vet, dhe zonjat që vinin, sidomos mësuesit e kanë shumë të rrënjosur në thelb të çështjen e shamisë, sepse thotë shkolla është laike. Shkolla është laike sepse nuk jepet mësim fetar.
Megjithatë prapë vendet e zhvilluara kanë parë të nevojshme ta rishikojnë dhe këtë koncept, me vërtet nuk jepet mësim fetar, po jepet edukim mbi religionet, sepse ai fëmia nuk vjen nga, po themi, nga hapësira. Gjithë ne në familjet tona secili e ka një besim. Atëherë shkolla nuk duhet të jetë institucion përjashtues, po është aty për të dhënë nga aktualiteti që është. Pikërisht nuk duhet t'i largoj, po është aty për të qenë derë e hapur për gjithë, dhe pse jo, për ta standardizuar dijen që jep, edhe për të shmangur pastaj ndoshta problemet për cilët gjithë mund të ankohemi. Dhe këto zonjat që vinin aty për në trajnim, mësuesit thonë, po pse këto gocat me shami do na japin trajnimin ne? Dhe me thënë kishte një tension shumë të madh dhe bënin telefonata, po shiko këtu ka vajza me shami. Dhe me thënë, a thua se çfarë kishte? Ndërkohë që këto vajzat me shami e provuar është pak në Tiranë, kudo ku janë universitet, janë studentët e ekselencës, janë vajzat më të mira, ato që marrin bursat, sepse kanë një motivim shumë të madh edhe për shkak të përjashtimit. Domethënë ti vjen një moment që kupton, ok, përgjigjja ime më e mirë për të rrethin social që më shikon kështu si çuditshëm është dieta. Dhe unë do ta bëj, sepse ka të bëjë me afirmimin personal, ka të bëjë me vetë aktualizimin, dhe është një koncept psikologjik shumë i rëndësishëm. Ai njeriu që ndihet i vetë aktualizuar, më vonë në jetë nuk do t'ia dijë fare për çfarë mendojnë tjerët, sepse ka shumë qartë objektivat e tij, piksunimet e tij, strategjinë individuale që ka, dhe kjo e bën pastaj që të eci. Prandaj thash, në nivelin informal dhe shoqëror, ne jemi shumë okay, kemi një marrëdhënie shumë të mirë me njerëzit, tani problemi mund të ketë kudo, por sigurisht vajzat dhe gratë e kanë shumë normale menaxhimin e kësaj pjese. Thjesht mos i kushton rëndësi, ti e di kush je dhe e di çfarë do nga jeta, kjo është ideja. Në nivel institucional pjesa ligjore bën problem. Dhe kjo është e ndjeshme, po të shikosh sikur me sy të lirë ta bësh një studim, gratë me shami nuk e di ku në administrata ku i gjejmë. Të paktën unë flas Tiranën që shikojmë ne janë shumë pak. Mund të janë me të vërtetë thash grisat e dorës ti numërosh dhe pa mohuar aftësitë të askujt. Shpeshherë këto bëhen ashtu pa zë këtë lloj lëvizjesh, diku një njohje, diku një njoftësi personale, po themi që ty të jepet një akses, dhe prapë unë them sa mirë që i jepet, po duhet luftuar për një standard që të jetë për gjithë. Për shanse dhe drejtat barabarta, kjo është diçka që sepse ka potenciale shumë të mira brenda këtij komuniteti. Pikërisht për shkak të vlerave që mbartim, për ato vlera për të cilat ne kemi sakrifikuar, po themi me pjesën tjetër të shoqërisë, janë vlera që në fakt na shërbejnë jo vetëm ne, por dhe shoqërisë. Duhen parë me një sy tjetër. Duke parë sakrificën e madhe që kanë nënat besimtare dhe kanë ndoshta edhe fëmijë vajza që do t'ja transmetonin edhe atyre këtë lloj kulture, le të themi, këtë lloj tradite të mbulesës. A do t'ja rekomandonit ju edhe fëmijëve tuaj dhe a do të ndodhte kjo edhe me nënat e tjera shqiptare të cilat mbartin mbulesën sot? Shiko, kjo në fakt është një frikë me cilat, jo, është një merak, po themi, me cilën e bashkëjetojmë. Unë personalisht nëse një nga motivet më të forta për cila më ka bërë të shiko ta bëj pak më të zëshme këtë lëvizjen ose fushatën e ndërgjegjësimit për drejtat e grave të mbuluara. Është pikërisht kjo, se kur kthej kokën dhe shikoj vajzën, shikoj vajzat, them nëse ne si prindër nuk arrijmë të ushtrojmë një rrugë fëmijëve tonë, atëherë çfarë bëm ne gjithë këto vite? Okej, unë arrita pata shumë suportin familjar, bashkëshorti, prindrit, pa çka se fillimet ishin shumë të vështira, por edhe një moment që e kuptuan çfarë po bëja dhe thanë okej, ne do të mbështesim dhe u bë e pamundura brenda mundësive që ne kishim. Është një çështje që nuk i duhet lënë në dorë rastësisë dhe as individualitetit jo. Ti mund të kesh njohjet e tua, mund të kem njohjet e mia, por nëse ne bëjmë bashk aftësitë, potencialet e tua dhe potencialet e mia, dhe ke potencialet hyjnë gjitha, pastaj dijet personale, vizionin që ka secili nga ne, po pse jo dhe njohjet. Shiko, të bësh politik, kjo është. Mund të masësh të mirat që ti mund t'japësh në këmbim të mirave që ti mund të marrësh. Dhe kur them të bësh politik, jo domosdoshmërisht do të thotë bëjmë politik, bëjmë parti. Është ideja që ti shikoj, ne kemi një koncept shumë të bukur brenda profesionit si psikolog, themi inteligjenca emocionale është maja e inteligjencës. Më është ajo ajka që një njeri mund të arrijë nëse mund të aftësohet në të fushë. Çfarë do të thotë inteligjencë emocionale? Do të thotë që nga mjedisi ku ti je, në kohën ku ti je, ti të marrësh më të mirën. Të përshtatesh në formë më të mirë do të thotë që ti t'japësh dhe të marrësh më të mirën tënde. Ajo që duhet ty. Tani nëse ne nuk arrijmë të ushtrojmë fëmijëve tonë, që fëmijët tonë mos përplasen me të njëjta sakrifica që u përplasëm ne, sepse ne ishim ndoshta i brezi i parë
cilët e aplikuan këtë sjellje që për shoqërinë ishte deviante. Po sot kur shtohet numri nuk është më deviant, është një kampion vete komplet dhe është një model i ri. Dhe them përderisa brenda këtij modeli ka kaq shumë të mira dhe vlera që ne ja transmetojmë shoqërisë, atëherë ne duhet luftojmë fort që ky model i mirë të ketë një rrugë të pacënueshme ligjore. Dhe kur themi ligjore nuk do të thotë që ligji jonë është i keq dhe ne do t'i kthemi kundër ligjit. Jo, ligji është për nga natyra ndërtohet sipas nevojave të komunitetit. Ndryshon herë pas here. Ndryshon. Ashtu siç dhe kultura ndryshon. Kultura nuk është diçka statike, është gjithmonë në ndryshim. Përderisa ligji ka mundësi të ndryshohet, atëherë ne kemi jurist brenda nesh, po kemi njerëz, po themi antropolog, kemi sociolog, kemi psikolog. Hajde bëjmë bashkë forcat që kemi, të them kapacitetet tona dhe të formulojmë diçka të strukturuar që t'ju shërbejë nesër brezave të tjerë. Vajza ime, vajza jote, ajo ndoshta nuk do ta zgjedhësh Amin, dhe kjo është një pikë që duhet theksuar, sepse njerëzit jashtë kujtojnë që neve do t'ua imponojmë vajzave tona Amin. Dhe është një debat që në fakt vlen të bëhet të jepet zë. Unë prandaj e nis me këtë që them Shamia është adhurim. Dhe kur flasim për adhurimin, njerëzit duhet të kenë të qartë. Drejt për drejt me Zotin. Është një marrëdhënie intime, shumë personale, unë dhe Zoti im. Unë e bëj vetëm për hir të kënaqësisë Zotit tim. Nëse unë nuk e bëj për këtë, unë mund ta bëj gjithë jetën, po nuk më vlen para Zotit. Unë mund ta bëj për shkak se e kërkon nëna ime, po nuk quhet adhurim. Domethënë, pastaj lind një pyetje tjetër, sa mund bëhet një veprim nga frika? Do bëhet një ditë, do bëhet 2, do bëhet 5, po nuk mund të ketë vazhdimsi. Dhe besimi automatikisht nuk mund të jetë një, po themi, forcë represuese. Nuk mundet. Besimi vjen për ta çliruar njeriu, për ta rritur shpirtërisht, për ta bërë atë më të mirë, dhe nuk mundet ta bëjë atë më të mirë me mekanizma që e dëmtojnë. Për këtë arsye, ne dimë gjithë që në fe nuk ka dhunë, dhe ky është ajet kuranor që është një teori madhështore. Në fe nuk ka dhunë, do të thotë njeriu bindet dhe zgjedh me liri të plotë. Nëse nuk bindet, nuk e zgjedh. Dhe prap unë që kam Shamin, nuk kam drejt gjykoj atë që nuk e ka Shamin. Unë nuk e di me çfarë vepra ajo afrohet tek Zoti më shumë. Dhe nuk më takon që të hyj në këtë pjesën. Më takon që t'jap modelin tim më të mirë. Kjo është përgjegjësia ime. Jo të jem më e mira, po t'jap më të mirën e asaj që di të bëj unë. Nëse secili nga ne do ta shikon tek kështu, them që ne mundemi të bëjmë shumë gjëra të mira dhe unë prapë përsëris ne duhet që fëmijëve tonë t'ju krijojmë një rrugë ku mos të dalin nesër, po themi Valbona, Mira, Eda, dhe të flasi individualisht. Jo, duhet të ketë një rrugë ligjore që ta mbrojë si individ, dhe jo individi të merret tani dhe të flasi për veten, po edhe për tjerët. Sepse një individ, gelet individ është një forcë shumë kollaj e manipulueshme. Kur flasim për ligjin, ligji është ai që duhet respektuar nga të gjithë dhe meriton të respektohet nga të gjithë. Duke qenë se kemi mbritur edhe në fund minutazhit tonë, urej që të ketë qenë një mesazh dobiprues edhe për shikuesit që na ndjekin. Unë ju falenderoj edhe një herë, për mua ishte shumë kënaqësi dhe unë kam kënaqësi sa herë që hapet kjo temë. Them që e them prapë edhe një herë, gruaja është një forcë jo vetëm shumë e madhe, po është një qenie që duhet respektuar. Dhe kur kjo grua arrin që, po themi, të sublimojë atë dashuri që ka për Zotin dhe besimin, atëherë meriton respektin dyfish. Dhe kjo është një mesazh që ja dërgoj jo vetëm meshkujve, po edhe grave të tjera, sepse ndoshta duke parë, ka një element shumë të rëndësishëm, një grua pa shami, kur shikon një grua me shami, automatikisht mund të mendoj, okay, po kësaj mund të duket vetja më e mirë se mua, dhe duhet sheshuar ky element. Jo, nuk ka drejt askush të mendoj që unë që kam shami, i shikoj të tjerët inferior në raport me mua. Unë nuk e di fare, thash dhe njerë, se si është marrëdhënia e saj me Zotin, dhe në fund s'kam pse ta di. Marrëdhënia me Zotin është shumë personale dhe ashtu duhet të jetë. Është ai që na gjykon të gjithëve, rruga është e qartë dhe edhe një herë është njeriu, kjo është e bukur e besimit, që i jep atij lirinë për zgjedhur. Në fe nuk ka dhunë, është e qartësuar e drejta nga e kota dhe secili zgjedh atë që gjykon më të mirën. Le ta mbyllim atëherë me këtë verset nga Kurani. Ju falenderoj edhe një herë në studio. Të nderuar shikues, kemi mbritur në fund të emisionit ton, së bashku do të shihemi sërish nesër në të njëjtën orë, bashkë natën e mirë.